Përshëndetje të ndëruar shikues të televizionit Kanal 10, përshëndetje ekipa e pasdites të emisionit për atë pasdites dhe përshëndetje për regjin fantastike. Sot me qenë së është një dite premte, po duat i përshëndes të gjithë të cilet mundohen që të paktën edhe rubrika ime nga sheshi të shkoj në mënyrën më të mirë të mundshme. Përshëndetje shumë e veçantë për Deoritin që sot me gjas ka dalur që të gjiroj spote. Mirë, po nuk jemi në spote sepse jemi në lidhje direkte, po e presim deri sa të ndalet, u ndal mirë shumë, u stabilizu. Sot, si gjithashtu, është dita e premte dhe sigurisht që është dita e lumtur për ata të cilët i pret vikendi për me pushu dy ditë, kështu që e kemi zgjedhur një temë, po i them, jo interesante, pasi që është dëgjuar dhe është thënë, mirë, po në mënyrën tonë më të mundshme do mundohemi që së bashku me qytetarët që të bisedojmë me ta. Me qenë se ne, si kosovarë, si shqiptarë, nuk ka derë qysh do që e themi pasi që ju e prezentuat si shqiptarët. Si shqiptarët, si kosovarët, jemi një gjithmonë. Kështu që po vazhdojmë së bashku me Deoritin dhe të bisedojmë me shqiptarët për një temë që pas çka nuk mund të rrinë shqiptarët, ndoshta që e kanë kogja problem për më shëndru, kështu që po mundohemi me sjell pak disa përgjigje shumë të bukura këtu nga krye qyteti, me qenë se ka një fluks të madh të qytetarëve, si që përmenda është një ditë me diell, kështu që po shkojmë gradualisht. Deoriti nuk e din që shumicën e kohës i ofrojmë pamje shikuzve nga sheshi, rall e për mall së bashku me mua, por më rëndësi që do mundohemi që të sjellim përgjigje nga, ndoshta nga të gjithë sotor. Përshëndetje nderuar, a mundu me bisedu me qenë se nuk është temë për politikë të pak të një. Nuk po ndalojnë ahet vetëm po jesim që. Si e pikë së pare? Mire të amë. Pe cilë vend kemi? Prishtinës. Pe Prishtinës? Po. Këtë alë vishëm vetëm më jetë për qenë? Jo, alë. Këtë i va punën, ta shë po këna për marë mesën në shkollë. A gjërimi mirë është të cku? Pali mirë për zotë. Po besoj që më të shkuj të rëmuaj i kështu. Po, sot me qenë se temën e muaj të qëtë Ramazanit e kemi trajtu, nuk kemi taku, sot me kemi fatin më taku. E kam një pyjtje nuk përdi, nuk po i them që është, jo, e djekës, për sepse na shqiptartë njihemi për disa detën do shta tona. Mirë po, te si qytetari Kosovës, a kemë do shta ndë një ves, ose si shqiptarë, ose shqiptare kemi pyjtën, pa të shka nuk mundi me nejtë na shqiptarë. 3 sendet pak të numraj. Një send, vështë një send, po të thëmë, na shumë bëjmë fjallë, klasëm për shëtë që shoqin shumë, gjelëzia në amyti krejtë, se këj po bëne, onës po bëjë, pa punë s'pa kërë. Gjelëzia të njëri tjetëri po mëndë? Po, të njëri tjetëri. Apo gjelëzia në dashni, së tash? Jo, tash, ne tjetëja kemi gjeli shëtë që shoqin pëse. Këj kam rri, onës ku më rri, po pa punës më rrinë kërë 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 gjelëvaj, do të me punu shumë për me më rri diqka. A do të thotë që në nashtë qiptarë nuk mundi me pa qenë, ta shua the me gjenje, edhe... O, loj, të mirë, sa mujna bajna fjallë për shëtë që shoqin. Bese që gabim se ka. Hajde një mesaj për njeve qiptarëve, është dukur i e keqin. O, loj, jeme, na dumi mu bo...
I pi 3 qaja. 3? A, pa, përshë si po më ishe me nejtë pa qaj? Pa qaj edhe pa kafe. Pa qaj edhe pa kafe? Po. Po për shambull, në qovë se e ketë, e pas me i gjatë pa grua, ta zëmë. Aha, pa bruja, i shola s'na lezute. E, po, që kjo dhe më të panë, s'na me nejtë pa ta dhe edhe do të... Ja, fëmija në menua, që që po të diska dhe përse se në shtë jeres? Ja, absolut, nuk për të provokoj, po kemi veti që, për me thonë, a e ke po shqiptart, edhe kemi shumë veti të cilat neve na karakterizojnë... Ja, pa grua, s'na lezute dhe pa fëmi. E i pa gjithmonë edhe me jetë. Dhe si do mos, ata që s'kan vojza, ata prim nuk janë. Ke vojza? Kom vojza dhe djali. Sa vojza? Dvi vojza dhe djali to, po kam më një me kom prim, dhe të në posë dhe vojzë. Nëse s'ki vojzë, nuk jetë ta më një dhe prim të që shdojtë. Më mirë të ka ndalë vojza ata për djali, tre këtë drejnë. Ja, atë s'më i dojnë. Nuk mund të shme i dojnë. Ja, s'më në ku si ki vojzat, s'mësh me kom bashkë prim të amë bërë, kështu edhe. Inderuar, përshëndes, falim derit. Pa, përshëndet e shokën, se na fëllim e to. Shumë falim derit. Kush ka vajza botën ka, janë të mira sa më s'ka, janë për nënë, për baba, e të tjere, të tjere. Vazhdojmë e përgjigje. Vetëm një sqarim për shikuesit, ne e di që nga hëna deri të premten, e di që jeni më suno për sheshet nga më të ndryshme dhe jo qëllimisht, jo, në fakt qëllimisht, zgjedhim teman nga më të ndryshme, ndoshta një dit mundet me qenë shumë socialje, një dit mundet me qenë një tem, ndoshta që i prej këtë gjithë si që ka qenë, për shambull, gjatë ditës së djeshme, ditën e djeshme që kemi trajtuar për ikën e mjekve, mirë po sot, dita premte, andaj e kemi zgjedhur këtë pyetje jo që t'i provokojmë qytetarët, mirë po të bisedojmë. Ta me qenë se një jemi si popull që kemi shumë veti, ndoshta me miliona të mira, andaj po të shkrojmë edhe përgjigjen nga më të ndryshme për qytetarët. Tanë po vazhdojmë deri në fund të sheshit, sepse nuk e di, po besoj që kemi kohë mjaftueshëm nga studio, kështu që le të vazhdojmë të marrim edhe ndonjë përgjigje ndoshta të mirë. Zotria tha që pa bashkëshorten, pa fëmijet, pa vajzat e ti, nuk mundet, kështu që ishte një përgjigje shumë e mirë. Bisedoj me këta dy zotërit e tjerë. Në rregull, do të dëshirojnë. Tashmë, hajde Genci. Ndalo. Përshëndetje, si ja e mirë. Ti e mësuar na ikë gjithmonë, po na po ndalim sot. Ndal sot, a? A kime përshëndet Gjenetën? Po, Gjenet, je motra, ma e mira, dhe pse vesh një atë kam, po, je ma e mira. Kjore, kjo, që të. Na kemi një pytje sot Gjenc për ty. Për ndryshe, Gjenci, më leje ta prezentoj pak, Gjenci është... Qka jeti? Triatlet. Qka si jeti? Do më thonë që... Qa si jeti, vështë sport. Po, siguraj që kime arrit shumë... Faleminderit. Edhe ndërshta dhe jashtë. Gjenc, pa dashmë nga cë më kështot. Na jemi shqiptarë dhe jemi me fatë, sigurisht. Po, në da. Po tash edhe ndoshta ke dëgju edhe Barceleta nga më të ndryshmet shqiptarët, si popull, pa të shka nuk mundemi me nej. E di në një që nuk mundesh pa Gjenetën. Ha, vëllaj, nuk e di. Pa busë që është në rri, normal, kjo është e para. Pa s'ko me farseni. Së busë që është një me Gjenë? Se s'ka marësie pëse, më s'me busqesht. A i mosh në hera, kapësh me Gjenetën, a rokësh. Jo s'guzaj, s'guzaj, s'guzaj me Gjenetën, jo se vjen keq. Dhe më thonë Gjenetën shpesh tjetër se në punë në këgja. Për një me... Dhe më thonë shpesh. Jo, Gjenetën është ma e mira, seriosisht foljëm, po... Jo, kështu nuk kam me sen. Vesh busqeshjen që e kam qenë me pas të në stëp, tjetër sen. E ta gjithmonë, a bisedojna? Okej. Falinderit Gent, sepse i përqej bëzqesha jo të azë i shtetarës, shu që të përshëndet. Perfekt, shkojmë. Një shtetarë tha që o shkri kej, kështë që vetëm po tentoj me taku edhe ato, në qovë se veç mundëme. Për ndryshe Genci është një djallë fantastik që me sportin e ti edhe jashtë vendit tashmë është duke marrë pjesë, kështu që është shumë e mirë që gjeneratat e reja janë duke e korur sukses nga më të ndryshme. Para me ndohë dhe shokun, ata atë bisedojmë edhe me ty, që se mund të... Një po shka tema, bojnë me ditë. Po, pa tjetë është po. Jemi drejt për televizionit Kanal 10, është temë sociale le theme, po nësaj që i mirë. Si djallë i rible. Si djallë i ri, më i ri sonë në nështë ta. Gati me. Me shokën tënë kemi bisedu, edhe me shokën dë kemi bisedu të ti, kështë që tash me vlaun ty po bisedu. Ajde, dhe një pytje ja kemi bërë, vlaun tënë, pa që ka nuk mundi me menejt në shqiptarët, që e kemi ndoshta ves si popull që shqumi për atë gjë. Na kemi ves si shqumi për ato
për dashurin, po zeni si karoa nuis mos ka dashuri, ta është veç interesi mirë bëngjesi. Pa ato, s'po më në të kërkosh me jetu. Edhe një pelotere shqiptarët po është e dokshme? Pa, sha zotin, po, nuk shtin pun kërkosh kërkun, kërkosh gja nuk ban mirë, nëse nuk ja këthen dyër duplo. Qaj një bomër jo, kështu krejt familjarisht qenki me mendime për shqiptarët, këtë thatë, jemi thasha theme gjenje, dhe tha që jemi gjelaz me njëri tjetrin, ti po thotë që jemi bo interes gjithë, a mbledhni kështu në ndonjë darkë mbas i ftohtë? Çdo herë na jemi ku me u bosi na vllaznia që jemi. Çdo herë. Çdo ditë, çdo mbrëmje. Tash Ramazan se të kisha kalzuar diçka. Apo ka dashni në mes vllazëllokut më shumë? Na po. Po. Paktën që kjo është një veti e mirë. Jo, mjës. Po, na në mes veti na dim, po pishojmë disa që çfarë do them. Po shoh në kryshi edhe ku ishin nikon të pinë, po disa ma lartë. Ata ma lartë, po shpesoj që me izgjetë. Qështë? Falë që e ki emrin vlove i zotëris? Imer Bajgora. Imer Bajgora. Zotë Imer, falemderi shumë se na ke sillë sot do të tërë rejtën. Rejtën ta ku më thamë vlove jame. Ashtë realitet. Ashtë realitet. Ta ku se shpitin më thamë. Shpitin pensionera që imi metë. Së përna e rritin, me imi metë. Na kanë qitë pe i punë, na kanë thonë, dilni pe i punë. Edhe s'pona një muajnë kur gjohi, qatë 100 euro të hamamit. Kur dush bisedojnë për gjitha temat, qka mundime me zgjellë si televizion mundër? Jo, duhet me në tregu që s'po punojnë kur gjohi për kles, për pensionera. Po te nuk qenë ke plak edhe ashtu kështu, qenë ke emocionë? Jo, e gjalliri 47 vjeqar me të mijat, e me të nonës 68. Mi pas me të gjatë, falenderit shumë. Zotin Imer Bajgora në veçanti, sepse këtë lidhje direkte e filluam me të dhe duam ta mbarojmë pasi që të tërë farefisin e ti na prezantoj sot këtu në shesh. Kështu që ditë e premte munduam që sa do pak t'ju sjellim ndoshta më energji, më të mirë me deuritin, me spotet e ti, videoklipet. Gjithsesi e falenderojmë. Një falënderim i veçantë po ashtu edhe për juve në studio, për gjithë shikuesit që tashmë janë besnik të emisionit Pasdite dhe televizionit Kanal 10 që nga mëngjesi e gjerë në Fajron. Qëndroni me televizionin e juaj.